Ashtu siç ishte e parashikuar me marrëveshjen e arritur në Bruksel ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për targat, janë tërhequr barrikadat e vendosura nga qytetarët serb të indinjuar në Jarinjë dhe Bërnjak. Po ashtu është tërhequr edhe njësia speciale e policisë së Kosovës duke ia liruar hapësirën për veprim KFOR-it. Në pikën 2 të marrëveshjes së arritur me spalve nga 8 tetori në orën 8 hyn në fuqi regjimi i letrave ngjitëse me të cilat do të mbulohen elementët shtetëror në targat e automjeteve të Kosovës dhe Serbisë. Ndërsa nga dita e hënë, si Kosova ashtu dhe Serbia do të përdorin stikera në vend të ndërimit të tabelave. Këto dy pika kufitare ishin bllokuar nga serbët lokal prej 27 shtatorit kur qeveria e Kosovës mori vendimin që të zbatojë masën e reciprocitetit në targat e makinave të regjistruara në Serbi. Kujtojmë se 13 ditë më parë kur edhe u vendos reciprociteti për targat, disa grupe qytetarësh serb vendosën kamionë mes të rrugës në Jarinjë dhe Bërnjak, duke pamundësuar lëvizjen e lirë drejt pikave kufitare.